mundat me plot gojë, po që aspektin ka qenë shumë e suksesme në kuptimin jo vetëm të rezultatit, e dini fare mirë se cili ishte rezultati, por ata asaj që ishte synimi i Partisë Demokratike pas një vit, dy vite luft. Nga jashtë dhe nga brënda, me Ramën nga një ranë, me Berishën dhe Metën nga ana tjetër. Ishte pikërisht ky, që Partia Demokratike të dilte gjallë, jo vetëm në numra, o dilte gjallë në kuptimin e koshiencës. E sot Partia Demokratike ka këtë koshiencë. Cila është këtë koshiencë? Është pikërisht ajo që duhet një Parti Demokratike e ndryshuar në mentalitet, e aftë, për ta parë në mënyrë sinqertë gjitha gabimet e së shkuarës, dhe të gjej kapacitetet që ta ardhmen i duhet një Parti Demokratike rreth vlerave dhe jo rreth intereseve meskine. Partia Demokratike në fitoren e zgjedhjeve 2025, zotë Elibe? Nëse keni dëgjuar, s'ka kaluar shumë kohë nga koha e fushatës, kur unë kam thonë dhe i qëndroj fort, Parti Demokratike e sukseshme nuk do duhet, dhe s'do jetë. Për këtë unë jap një garanci të vogël për ajsa që më takon, një parti e cila të varet nga shijet, nga humori i një individi. Një parti e cila varet, po themi, nga se cili është lideri saj, më mirë meriton të mos ekzistoj. Nuk do të jetë një parti e cila do të varet se cili është shija, çfarë vlere ka, çfarë perceptimi ka për Gjergjhanin apo Lulzim Bashën. Jo, Partia Demokratike është një mekanizëm, është një organizat e cila nuk varet thjesht e vetëm se kush është në kryet saj. Se cili nga individet, Gjergjhani e Lulzim Basha, do t'i nështrojët gjykimit të demokratve. Po të atyre demokratve... Po të atyre demokratve... Po të atyre Partisë Demokratike, ku nuk varet nga individet. Ta them këtë dhe pasë ndaj. Bajë mëndë, sepse është pyetje më rëndë. Është, besojnë, detyrimi që të ajapim të gjithë demokratve. Atyre demokratve të cilët qëndruan në i betej epike në dy vite, për të mbajtur gjallë Partinë Demokratike, që sot kanë pikërisht koshiencën, atë që më thash pak më parë, që nuk varet fare. Fati tyre, tu jepet njërit apo tjetrit që do të jetë kryetar partije. Cila ishte pyetja? Pse shumica atëherë, ku nuk varet nga kryetari e kryesisë Partisë Demokratike dhe një pakicë e deputetëve, punuan që të sjellin Lulzim Bashën kryet Partisë Demokratike. Faktin kjo është nga akuzat e shumicës së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të atyre deputetëve që nuk marrin pjesë në e para partia nuk është grupi parlamentar.